Sot kam vendosur që të jap dorëheqje nga pozita e kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës. Ky vendim nuk është as i momentit e as nuk lidhet vetëm me zhvillimet e fundit. Është reflektim më i gjatë i imi mbi atë se çka i duhet Partisë Demokratike të Kosovës në fazën e ardhshme. Është nevoja për të krijuar një momentum dhe një mundësi të re për familjen tonë politike. Dhe si dikush që nuk ka pasur asnjëherë ambicie për të qenë kryeministër i vendit, në zgjedhjet e ardhshme unë konsideroj se kandidati ynë duhet të jetë edhe kryetari i partisë. Andaj këtë vendim e kam marrë me bindje të plotë si vendimin e duhur dhe në asnjë mënyrë se jam lodhur ose jam zhgënjyer. Po sepse dua që partia jonë ta marrë frymën e re që e meriton. Këtë të jeni të sigurt të gjithë, e bëj me paqe në shpirt dhe me dashuri në zemër. Me dashuri për PDK-në dhe me dashuri për Kosovën. Sepse unë e konsideroj se PDK është ma shumë se sa një parti. Është një amanet nga ata që luftuan për liri, për shtet dhe për dinjitet.